Përshëndetje të dashur miq. Për këtë recetë na duhet rozmarin, vaj ulliri, origan, piper, krip, hurdhë. Të gjithë përbërësit do t'i përzijmë së bashku në blender derisa të formojnë një masë kremoze. Masën me të cilën ne do të përzijmë berxollat e përgatitura. Masa duhet të jetë në këtë gjendje. Më pas fillon e shtypin mishin e derrit në këtë mënyrë, një nga një. Shtypuri berxollat I hedhim masën e përgatitur dhe I përzijm të gjitha së bashku. Pas I mbaruan përzierjen, I vendosim në zgarë dhe fillojmë të pjekim. Dhe përfundimi është kështu, shpresoj t'ju ketë pëlqyer.